Se sa vet ata. O Zot, o Zot, me dal ai, o, oh. Edhe kush ka në njërin e i takim, më thënin se ju lej takim, mos rrini të më shkrujt, jo po japin lek për ty, jo po kush jep lek për mu, të më japi mu lekët. Ja jap unë takimin tani, rëp. Edhe të jetë në i muhabet serioz, kur që atë kërkojnë, ose të bëjnë, më vdek denarët, lokacionin direkt, kushdo qoftë ai. Kushdo qoftë ai, rëp, merren tjere me këtë punë, jo unë. Unë s'merrem, unë jam peshku vogël, unë jam tiktoker, unë s'kam lidhje me këto gjona, unë shoh hallet e mia, kurrë nuk kam sha njeri nga familja, kurrë nuk kam ngacmu njeri, kujt s'i kam ra kujt në qafë, shoh hallet, o Malvina, respekte, që kjo goca, për herë më gju kjo goca me emrin Malvina. Malvina ta rujt Zoti familjen edhe, rrika në Gjermani, rëp që kjo. Rrija mos u harxhohet i Malvina, par Zotin. Unë lek durë, po. Ta hangsha zemrën Malvina, shumë respekte. Edhe me atë firën kanë marrë ca robt e vet, i ishte çun tamam ai që mori. Tha vlla, mos shaj mo, as nuk të shan mo. I dhash besën, unë kur japi besën se thy, foli tamam si burrat ishte çun, tamam çun me kam tokë vlla, foli fiks. Edhe unë i fola fiks. Ne, a kupton, ne kam lonë, nuk e shaj mo. Po më shajti, normal që e shaj, po pas më shajti, se shaj, as ja përmeni as emrin. Kjo ishte thjesht që u tregova dhe nuk du ta përmeni mo. Kështu që, kaq. Për punë që më komentoni në për komentet, kërkojne ku je, ku s'je, pasha kokën e djalit, ja u hapi lokacionin ku t'ju çohet kari juve, rëp. Edhe dali ku t'ju çohet kari juve, se si kam ra në njonit në qafë, as si kam bë në njonit në i gjë, as që kam cënu në i herë këtu në njonin, në për rrjete sociale. Do të venosin gjobë. Nuk ka pill motre që e ka dal prej pillit motrës me më vonë kush gjobë mu. A ngjove ti, komentus, do të ven gjobë. Pill motre se më veç gjobë s'ka linda la. A kupton? A ngjon? Nuk gacmoj asnjë, as nuk cënoj asnjë, nuk jam as i fort. Po kush merret me mu, i kam dhe unë ca njerëz që merren me ta. Edhe kur t'ju çohet kari, a kupton, nuk na ha kari hiç, për kërkan. Gjob mu nuk, mu me më vënë gjob, mu. He shia, motre më pidh, mu me më vënë gjoba. A kam ftyrë për me vënë gjob mu? Qa ftyrë kam? O Eder, o Pablo. Po jo, bishe, jo, se s'jam gata, ju më shifni kështu mu. Ju dukem ai kozaku që kam qenë para 5 vjetëve, vari kars, rrugësh, me kuptimin, jo vari kars, se vari kars kam qenë, po me kuptimin që jam tani. A kupton, kam qenë kokra vari karsit në krahasim me siç jam tani. A ngjot, a ngjoni, ajo. Kam një 4-5 miq që shia motrën pill e kam pas ëndër me i pa, jo më me i pas miq e shok. E kam pas ëndër me ja bëj herë me dorë kështu ça bën edhe me ik si bythqir. A kupton? Kështu që kjo është historia. Unë jam çun që shoh hallet e mia, nuk du me sha njeri, kam dy kalamaj me rrit, kam pesë inadhe këtu te shtëpia. A kupton? Se mos ta kisha, mos të kisha këto halle, pasha kokën e familjes, do më kishte dënu prokurori të përjetshëm, ata. Kur të shkosha në burg, do më jepshin dënim të përjetshëm. Aq mostër do isha. Yna treme, thot njoni. Po ti nuk kam hy me trem robën këtu, se s'jam nga ata që tremun njerëzit. Unë jam për TikTok e bishë. Po nuk du probleme, nuk du të shaj njeri, nuk du të cënoj asnjë këtu. Kam qef me bë një gallat, me bë një emision, me bë një gjë, dhe kaq. Ja, tani të fusim në i gocë, bëjmë në intervist, bëjmë në i gjë. Nuk jena bish për me hy me u sha me rëpte, me familje, me miletin këtu. A kupton? Nuk më pëlqen kjo pjesë, sepse nuk jam kjo lloj kategorie, jam kategori tjetër, bablok. E uli veten shumë me bon këto gjona. Jam 32 vjeç, nuk jam kalama. Deri sot, si kam ra kërkujt në qafë, as që kam prek njeri, as që i kam ra në një, as jam marrë me llafe, as kam ul në njonin, du me pa hallet e mia. A kupton, kush do me mra në njonin qafë, në punë time, Më vdektë ajo motër, kur t'i çohet kari, kushdo qoftë. Kaq, unë s'gacmoj njeri. Pastaj, kush është një çun gangster nuk merret fare me mu gangsterrat. Le që as nuk i shaj, se s'jam rrot kari me sha një gangster, jo, se s'jam kar, gangsterra nuk shaj unë. Unë shaj vetëm legena. Legenat ja u majnë spat. Dakor? Dhe unë kam sha njerëz që më kanë sha fëmijën e gruan e familjen, këta kam sha. Po do, do ju nxjerri video me 8 blinda. Do ju nxjerri video që ta shifni mirë, se s'besoni ju. Ju doni ta shifni, do ju nxjerri video me 8 blinda dhe me fenelina. I ka burri ujë. Po ça thua, kush më prek mua? O vlla, këta kujtojnë se jam si, si kam qenë si para 5 vjetësh unë. Vari karet, kot shut. Kam shoqni që më vdek çuni, ja u bëj hirë, prip, prip. Le që nuk lej, nuk lej fajtexhi në Shqipëri pa i marrë lek me fajte, me rëp shpije. Në tanë Shqipërinë zhytem fajte, rëp të motra, 1 milion euro i marrë me fajte edhe ju shkatroj. Çdo kënd që më bjen qafë. Na kupton. Kush do ta provoj në njoni, bujrum, nallias më ka, dola edhe çfarë isha me live up, dali edhe tani, zbresi direkt poshtë tani, rri poshtë me live up i orë aty. Edhe, edhe nuk më ndodh asnjë gjë, do thush ti pse, sepse s'i kam ra kujt në qafë. Dhe në njoni që menon me një pagesë, ase me një gjë, Për kokë të motrës nuk i gëzo lekët, rëp. Me rëp shpije. Nuk i gëzo lekët. Po s'ka kush me punë me mu, a kupton? Po nuk du të merrem me, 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 me këto muhabete, du të jem pozitiv, 2026 du me nis, a kupton, pa sharje, pa sharje, pa ofendime, pa asnjë lloj gjoj, a kupton, nuk du të merrem mo, Pa herë na të shmeni kjo o burë. Du ta nis 2026 në bishe me, me pozitivitet dhe me pa hallet tona. Dil, ku me dalër? Dil nga live, a, dal nga live.